6 vitet e fundit, Giulio Prela, 26 vjeç, ja kushtoi misionin të policisë. Me distinktivin e policisë pranë forcave të ndërhyrjes së shpejtë në Shkodër, Giulio do të mbyllte vitin e tretë të Akademisë së Sigurisë, prej nga ku duhet të merrte gradën e nënkomisarit. Efektivi u vran në zonën e Milotit nga autor të paidentifikuar, teksa po kthehej nga Shkodra ku kishte përcjell miq të familjes, të mbërritur nga Anglia. I ati Martin Prela tregon për Top Channel takimin e fundit. Dakë në kemi hangre bashkë. Dhe më snatë, ka dherë nga shpia. Qëfar të tha? Nuk e di, a e më tha kam ca punë të deri në Shkodër. Ishte i shqetsuar? Taksirat, jo. Mu dje më ka thonë që të shkojnë në rinja së me marrë një mikun tonë, të përbashkë që vinte nga jashtë dhe me qunë Shkodër. Nga ora 12 e natës ka dalë, pasaj në orën 5 e pak, mora veshtu që ka në dhë dishka. Morët vesh këpriti djali juaj në Linas? Po, po, dim ne, mikun e njofim. Qëfar të regona i? Nuk e kemi taku. Dyshon për ditë qëfar? Tekaj jo. Gjithë që më të nodhim, po tekaj nuk dyshej. Kamerat e sigurisë shfaqin një mjet tjetër që udhton paralelisht me makinën që drejton të Giulio Prela. Dhe pasi që ndrojnë për pak sekonda me xhamat e hapur, vrasësit qëllojnë në drejtim të Giulios, i cili pavarësisht se kishte armën e shërbimit me vete, nuk ka mundur të kundërpërgjigjet. Grupi i hetimit pranon se nuk është ende në gjendje të deklaroj pistën kryesore, nëse është apo jo ky atentat një krim i momentit, apo për shkak të detyrës që Giulio Prela ka mbajtur në policinë e Lezhës dhe në policinë e Shkodrës. Çfarë dyshon ti si prind? Të thëmë të drejten, atë nuk e di. Nuk të ushtuaj edhe nga Lezhë që ka punu në diku në policinë Lezhë, a është ka vite që është largu. Aty ka vajtë në Shkodrë me shqepim. Nga Shkodra ka në shkollë në policisë të në Tiranë, po ban, ka fillu vitin e tretë të shi, të fundin me fjallë. Mu t'jeni prit e rastit, për, apo unë nuk e di sa thëmë. Ajë, djallë nuk ma mërmendet këtë pas probleme personale me kam. Apo familjare. Edhe në përmes punës nuk ma dëmendet i kënë, të shi nuk e di ma gjatë.